zgjedhjen e duhur. Jeto shëndetshëm. Paguani aq sa flisni, pa pajtim mujor dhe pa taks regjistrimi. Me tre numra krijoni grupin tuaj dhe flisni me tarifa shumë të ulta. AMC është mirë të jesh i pari. Duke e bërë komunikimin tuaj më të thjeshtë. AMC është mirë të jesh i pari. Kontaktoni nëpërmjet adresës së e-mailit ose telefononi në 144. Am I okay here? AMC është mirë të jesh i pari. Pa TVSH. WhatsApp, the YouTube. AMC është mirë të jesh i pari. Tani nëpërmjet menys AMC Easy. Blini 40 minuta dhe flisni 8.3 lek për minut pa TVSH drejt rrjeteve kombëtare. Se dërgoni SMS me tekst internet në 15 10. Okay here? AMC është mirë të jesh i pari. WhatsApp, Dhe përfitoni 30% bonus të vlerës së rimbushur. Përfitoni bonusin pranveror deri më 31 mars. AMC është mirë të jesh i pari. Ose vizitoni Dr. Zlangon në dyqanet AMC. AMC është mirë të jesh i pari. Ose telefononi në 144. Am I okay here? AMC është mirë të jesh i pari. Ofertat më të mira me mbulimin më të mirë të sinjalit. Nuk ka si WhatsApp. Dhe gjithashtu ju përfitoni internet dhe Zlango falas. Thjesht bëni një rimbushje prej 800 lekësh. Nuk ka si WhatsApp. Nuk ka si WhatsApp. Dhe tarifimin për sekond, Alba Karta ja vlen. AMC. AMC. Sinjali më i fortë dhe mbulimi më i mirë. Aktivizoni falas duke dërguar SMS me tekst WAP në 15 10 ose nëpërmjet menys AMC Easy, thurje 100 thurje. AMC. Pa kosto shtesë dhe me kohë minimale bisede 15 sekonda, unë e di, Alba Karta ja vlen. AMC. AMC Wireless Connect ju bën më të lirë. AMC. Dhe çdo javë 1 milion lek. Sa më e madhe vlera e rimbushjes, aq më e madhe mundësia për të fituar. AMC. Dhe uroni miqtë të afërmit që ndodhen larg. AMC. Mund ta blini në menun AMC Easy në kategorinë Ofertat e mira. AMC. Dhe ju jep mundësinë të ndiqni dhe shijoni aktivitetet kryesore të gjithë vitit. Plotësoni ditën tuaj me Tring TV. Tring TV, plotëso ditën tënde. Me Molfix mundem do të bëj bibin pa problem se po mos përdor. Fëmijët e lumtur përdorin Molfix. Edhe pas ndonjë ushqimi të nxehtë e pikant, Orbit zvogëlon rrezikun e kavitetit dentar deri në 40%. Airwaves me mikromenta. Tashmë shijon akoma më gjatë. Head and Shoulders i ri Hair Endurance. Përsëri dhe përsëri. Nori ri, freski në çdo përqafim. Dhe në çdo dyqan Tecom, Pepsi ju uron një verë të gëzuar, plot me dhurata. Gëzuar! Amstel, se kështu ju pëlqen. Dhe për ne, shiko çfarë pamje. Uji dhe historia në një emër. Glina. Nga i famshmi dhe i vetmi burim i Glinës. Spring, pranverë në trupin tënd. Apo jo, 7 Days Bake Rolls për typi deri në copën e fundit. Gerfit. Shijen ja jep vetë natyra. Prodhuar nga AB Group. Prodhuar nga AB Group. Bo pjesë e Brr Mania. Ne s'mund ta ulim të mënyrë. freskimin ideal të verës. Bëhu dhe ti pjesë e Rini Ring që netët e verës të zgjasin pa fund. Ndërsa për të gjithë abonentët Eagle, tarifa më të lira kundrejt thirrjeve ndërkombëtare. Eagle Mobile. Me vetëm 25 lek për minutë. Në Rini Ring, një minutë kushton 3 lek dhe një SMS 1 lek. Rinia fluturon tani. Si dhe tarifat më të lira kundrejt të gjitha thirrjeve ndërkombëtare. Vetëm me Eagle Mobile. Këto telefona përmbajnë dhe një kartë SIM me 500 lekë kohë bisede falas. Eagle Mobile. Që netët e verës të zgjasin pa fund. Dhe 100 MMS falas brenda grupit. Me Rini Ring Plus, lista e miqve tuaj do të zgjatet pa fund. Eagle Mobile. Life, Life Plus, Life 60 dhe Life 120. Zgjidhni në dyqanet Eagle programin me kontratë më të mirë për ju. Eagle Mobile. Life, Life Plus, Life 60 dhe Life 120. Zgjidhni në dyqanet Eagle programin me kontratë më të mirë për ju. Eagle Mobile. Life, Life Plus, Life 60 dhe Life 120. Zgjidhni në dyqanet Eagle programin me kontratë më të mirë për ju. Eagle Mobile. Life, Life Plus, Life 60 dhe Life 120. Zgjidhni në dyqanet Eagle programin me kontratë më të mirë për ju. Eagle Mobile. Me gjithë botën, duke filluar nga 29 lek për minutë. Gëzuar vitin e ri Shqipëri. Eagle Mobile. Për të gjitha paketat e tjera ADSL, instalimi plus modem, përsëri dhuratë nga Alp Telekom. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Por jo vetëm kaq, një super ofertë ju pret për tarifën e instalimit. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Modem, si dhe 2 muaj internet falas nga data 20 deri më 29 maj. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Ju mund të abonoheni nga data 15 janar deri në 15 prill. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Mmm, tani po dëgjohen thirrje gëzimi edhe nga ju. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Instalim, modem, si dhe 2 muaj internet falas, nga data 23 deri më 31 mars. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Tani kushtojnë më lirë. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Tani po dëgjohen thirrje gëzimi edhe nga ju. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Dyfishimi i shpejtësisë dhe tarifën e instalimit falas. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Në të gjithë numrat Alp Telekom në të gjithë Shqipërinë, duke paguar vetëm 500 lekë në muaj. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Alp Blue nga Alp Telekom jua mundëson këtë. Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Për të aplikuar, Alp Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Unë jam Net, Alb Distribution në Posta Shqiptare, Albred, karta që ju jep më shumë, Alb Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Alb Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Muaj, zgjidhni paketën tuaj familjare. Alb Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Duke filluar nga data 19 deri më 29 tetor. Alb Telekom, lidhja më e fortë mes nesh. Staf cilësor nën drejtimin e profesoreshë Lidra Biçoku, Nobel, garanton të ardhmen. Ose 150.000 euro, si dhe të përfitoni një kartë krediti falas pa harruar shërbimin tonë më të ri Pro Internet Banking. Pro Credit Bank, gjithmonë pranë meje. Afat shlyerje 10 vjet, pa kosto të fshehura, aprovim i shpejtë e pa burokraci. Pro Credit Bank, gjithmonë pranë meje. Është më e përshtatshmja dhe ekonomike për familjen tuaj. Pro Credit Bank, gjithmonë pranë meje. Tashmë, i përshtaten kërkesave tuaja që ju të komunikoni aq sa dëshironi, duke paguar më pak. Zgjidheni ju programin tuaj me kontratë. Është momenti yt. Është Vodafone. Ne ju dhurojmë një numër me parapagesë, ekskluzivisht në dyqanet Vodafone. Është momenti yt. Është Vodafone. Ju do të keni 500 minuta kohë bisede, të cilat mund t'i ndani me të gjithë pjesëtarët e familjes suaj Vodafone për vetëm 2 lekë për minutë. Është momenti yt. Është Vodafone. Vodafone Club, i thjeshtë, i qartë, ekonomik. Është momenti yt. Është Vodafone. Detajet që bëjnë diferencën. Ne jemi një. E reja DSL 2 plus M. Abissnet Internet. Përjetoni shpejtësinë. Brunes, gjeni atë çfarë ju kërkoni. Brunes, ju mirëpresim. Informohu me Koha Jonë, gazeta juaj. Nga gazeta Koha Jonë, gazeta juaj, në çdo stinë. Selio, tek QTU Tiranë dhe QTU Vlorë. Mund të tërhiqni interesat çdo muaj dhe mund të përfitoni falas një kartë krediti Visa Gold. Emporiki Bank. Vlera në rritje. Vit, të ndjehesh bukur. Elka, cilësi pranë jush. Fast soft i ri. Bëje jetën tënde të diel. Elka, cilësi pranë jush. Shto një lugë Vanish në çdo larje. Vanish, besoji rozës, harroji njollat. Elka, cilësi pranë jush. Heinz, gjëra të zakonshme, shije e jashtëzakonshme. Elka, cilësi pranë jush. Nga Italia në Shqipëri, Western Union, i shpejtë, i sigurt, i kudondodhur, tani edhe më lirë. Ofron mundësi të reja dhe komisione më të ulëta. Western Union, i shpejtë, i sigurt, i kudondodhur, tani edhe më lirë. Western Union, më pranë shtëpisë. Këto dhe shumë shërbime të tjera në agjencitë tona Unionet, Western Union. Unionet, ofrojmë mundësi. Këto dhe shumë shërbime të tjera në agjencitë tona Unionet, Western Union. Unionet, ofrojmë mundësi. Së bashku me një dekoder High Definition, vjen vetëm për 37.900 lekë. Nuk ka vend për të hezituar. Shijoni mrekullinë e kualitetit High Definition. Le të mësojmë një gjë që vlejnë. Programe tërësisht të reja dhe në shqip. 6 kanale High Definition ofrojnë më shumë nga ç'mund ta imagjinoni. Digital HD flet shqip dhe qartë. Se mos i tregon njeriu ti, ë? Po ç'ne, as mos e çon nëpër mend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Nxitoni. Shijoni kualitet dhe përfitoni në çmim, sepse këto janë bashkimet që sjellin fuqi. 5 javë falas. Digital, ne ecim me hapin e kohës. Digital High Definition, investoni për të ardhmen. Live dhe vetëm në Supersport. Por duhet të nxitoni, pasi kjo super ofertë vlen për fare pak kohë. Juvenilia Castello. Asnjë e njëjtë me të. Lori Cafe Professional. Përzierje e cilësisë më të lartë. Ai do të pushojë të ftohurën menjëherë. Që të jesh i shëndetshëm, gjithmonë sigurohu të kesh Gripostat C. 5 vjet Inter Albanian. Kemi arsye për të festuar. Amore, dove sono le tazze? Illy, some things are just better. Vini and Food, garancia e verës që ju zgjidhni. Nëse dëshironi të kaloni një ditë ndryshe, ejani te Blur dhe do të prekni magjinë. Blur, argëtim pa limit. Jeta ime është një histori e ndërtuar nga momente të fotografuara. Karta ime është shoqëruesja ime e pandashme. Alfa Bank, gjithmonë të sigurt, gjithmonë bashkë. Për çdo gjë që mund t'ju ndodhë. Sicred, në duar të sigurta. Floriol, shija e jetës. Produkti më i sigurt i Bashkimit Europian. Universiteti Kristal. Kristalizo të ardhmen. Sallon Bukurie Lili. Top Line. Top Line. Stil në arredim. Banka Popullore Societe Generale Group. Së bashku për të ardhmen. Sepse del me shumë fitim. Flisni më shumë me kartën Planet. A e vishni dot? Pleomax, cilësi e garantuar nga Samsung. Ndjeni komfortin dixhital me Pleomax. Distributor zyrtar Arpico Trade SHPK. Minus 40% ulje. Vitrina. Mazda 3. Now that's zoom zoom. Tespa Alumin dhe Shuko, partner serioz në ndërtimin dhe projektet tuaja. Neptun, afirmuar për çmimet më të lira. Ne ju sigurojmë transportin, instalimin dhe servis të kualifikuar. Tani 25.900 lek në të gjithë rrjetin e dyqaneve Neptun deri më datë 23 korrik. I nderuar abonent, në rast të mosparaqitjes së dokumentacionit të kërkuar, energjia juaj do të ndërpritet. Rite Hair Care nga Nivea, sepse bukuria është ndjenjë. Ju presim në panairin e prodhimeve turke tek Pallati i Kongreseve. Interesat tona janë reale dhe të vlefshme për të gjithë periudhën. NBG Bank, tradicionalisht e besueshme. Në këtë periudhë festash, dhuratat e NBG vijnë të parat. NBG Bank, tradicionalisht e besueshme. Përdorni kontraceptivët bashkëkohorë për momente të lumtura. Çfarëdo që të bëni, sado që të keni, përpiquni të kurseni. Kjo ishte një këshillë nga Bleta për ju. Shijojini të gjitha me kredinë tuaj personale. Raiffeisen Bank, fitoni çdo sfidë. Dhe shumë të tjera, modë, grim, personazhe, vetëm në faqet e revistës Jeta. Mos harro, zgjedhjet po afrojnë. E-letërnjoftimi është dokumenti i identifikimit dhe në qendrën e votimit. Kompleksi Oslo, ujë i ftohtë, përballë ish kompleksit Vefa, Plazhi i Ri, Vlorë. Revista Shqip, 100 faqe, vetëm 200 lek. Në çdo tavolinë është ajo, princesha e kuzhinës, Kristal. Qendra Tregtare Galeria ju uron gëzuar festat e fundvitit. Qoftë një vit i mbarë. Tona, simboli i cilësisë. Këtë po e marr me vete. Ndaheni mes miqve. E gjithë energjia që u duhet në një filxhan kafe. Vetëm Paskalin, 100% energji.